Ka fest tek vllaznia. Pas 3 muajsh sakrificë duke luajtur pa para, lojtarët e vllaznisë më në fund do të marrin rrogat e shumë pritura. Miratimi i fondit nga ana e Këshillit Bashkiak pas shumë e shumë peripecive dhe vonesave të kota, si dhe kalimi parave nga ana e prefektit Radovani pavarësisht paregullsive, ka bërë që lojtarët të marrin atë çfarë meritojnë. E si për të festuar këtë arritje të bashkisë Shkodër, ku që blut me gjithë se do të marrin parat të hënën ose të martën, kanë vendosur që do të drekojnë së bashku në një nga lokalet e qytetit, ku nuk mungoj as fotoja e përbashkët. Të gjithë të qeshur në prag të një ndeshje të rëndësishme për ball Teutës. Kjo arritje u bë pjesë dhe rrjeteve sociale, ku në faqet e fansave të vllaznisë nuk mungoj as ironia, dolën rrogat. Me barkun plot fal bashkis, tani kuqe blut do të luajnë përballë Teutës, megjithse ende nuk dihet se ku. Por dua shpresuar që fondi të jetë menaxhuar mirë dhe të kenë mbetur para për të akomoduar lojtarët në ndeshjet jashtë Shkodre. Më në fund ka pak qetësi për vllaznin, por drithërimat janë brenda kuqe bluve, të cilët renditen në vendet e ftohta të klasifikimit, duke rrezikuar rënjen nga kategoria.